Plasti kur të dhe ju jeni prezent të gjatë ditë saj kohë, u bën përmbushen 6 orë, që është blokuar nga përfaqësuesit e pushtetit në KZAZ procesi numërimit. Është një nga rastet e ralla ku ata që pretendojnë që janë fitimtar investohen për të blokuar procesin. Arsyeja është frika për të bërë një numërim transparent. Ajo që ka ndodhur dhe që është blokuar procesi është që në zarfet ku janë votat e kandidatëve të Partisë Socialiste, numërohen dhe pastaj procedura e KQZ-s kërkon që plotësohet një formular. Në formular hidhen votat që ka marrë çdo kandidat socialist. Duke qenë se me çdo kuti po dalin flet pavlefshme, përfaqësuesit e Partisë Socialiste të urdhëruar, sepse ju keni qenë dëshmitar kush ka hyrë, kush ka dalë në KZ, të urdhëruar nga përfaqësuesit e tyre politik, nuk pranojnë që të shënohen shënimet në formular. Dhe ky është një skandal. Si? Duan të zhduken gjurmët. Në çdo zarf të kandidatëve të Partisë Socialiste ka flet pavlefshme dhe ata nuk pranojnë të hillet kontestimi në formularin që shoqërohet tabela e votave që ka marrë kandidati socialist, të shënohet që në këtë proces verbal, në këtë zarf ishin 2, 3, 7 flet pavlefshme. Dhe me urdhër kanë bllokuar KZ-n dhe e kanë çuar për të marrë vendim në KQZ. Mendoni se do të ketë ndryshim rezultate në rast se bëhen verifikime? Unë nuk pretendoj, unë nuk jam këtu për të kërkuar, unë jam këtu për të thënë se si po bllokohet procedura. Unë jam këtu pse si është bllokuar numërimi për të denoncuar se si përfaqësuesit e pushtetit kanë frikë nga numërimi transparent. Pra unë jam këtu për transparencën e procesit. Mirë, faleminderit ju.